Kur jemi live? E, përshëndetje të gjithëve. Jemi këtu në sheshin përballë kryeministrisë. U bë dita e 7 sot, po mbyllet dita e 7 dhe po vazhdojmë pa ndalur në protestën tonë. Tashmë më kanë bërë me dije nga policia e shtetit që duhet të lëshoj sheshin se do bëj protestë Partia Demokratike. Kjo është e pakonceptueshme, nuk e di si i trajtojnë njerëzit si në apartheid, do me thënë qytetari dorës së parë dhe qytetari dorës së dytë. Ndërkohë që ne në këtë javë kemi dëshmuar rezistencë, kemi dëshmuar seriozitet dhe tashmë janë bashkuar qytetarë të ndryshëm që mblidhen çdo ditë dhe bëjnë atë ritualin e forumit qytetar. Nëse e vini re aty në shesh, ktheje regjia të lutem te gjeneratori. Ka gjenerator, ndërkohë që ne doni na heqni gjeneratorin. Ka zënie të sheshit. Ja urdhno. Ja urdhno. Ja urdhno. Do me thënë, dale. Do me thënë... Afro tani, afro me karrige. Le të namojmë me gjithë karrige. Hajde çuna. Ky është shteti i Edi Ramës që do ne të na heq se do dikush tjetër të protestojë që Edi Rama të jetë i qetë. Se ata janë bashkë. Nuk ka fuqi që e ndal dot reagimin qytetar, na hoqën çadrat, na hoqën gjeneratorët, tani duan ta na heqin dhe fizikisht. Pse? Se duhet dikush tjetër të protestojë. Po ne çfarë po bëjmë këtu? Kujdes, kujdes nënën e vjetër atje. Kujdes nënën është e moshuar. Mos e prekni. Ore, merrni me gjithë karrige, o burrë, me gjithë karrige. Ja, ja, ik ti thot protestojnë ata. Turp, turp, turp. Turp, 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 turp. Dorëhiqu, dorëhiqu, dorëhiqu. Ma, hajde ku ga unë. Ku ga unë ti thash. Futu mes. Kjo është qeveria e Edi Ramës. Kjo është qeveria e Edi Ramës. Këta janë bashkë. Janë bashkë. Ore si vjen turp, ore. Hajde me muti, futu këtu ti. Kalon mes ti, kalon mes tash, ti mes. Jo, lem. Turp kjo vi. Mos e prek ti me dorë. Lem. Mos e prek me dorë, se jemi jashtë gardhit. Mos e prek me dorë, se janë protestues jashtë gardhit. Mos e prek me dorë. Lere po. O, jemi jashtë gardhit. Jemi jashtë gardhit. Lere, s'ka gjë. Edi Rama siguron njerëzit e lirë. Nuk i duan njerëzit e lirë këta. Nuk i duan njerëzit e lirë. Hej të bërë, hej! O vrasës! A e kuptoni më që ju shikojnë gjithë shqiptarët? Zime të e ko, zime! Çfarë të ndihmoj? Shtyn ti. Mos na i shtyni njerëzit. Mos na i shtyni njerëzit. Jo, jo, mos e prekni. Është me zemër zotëria, ka gjë të. Kini kujdes, ju jeni përgjegjës, kujdes se jeni përgjegjës. Ça ta marr, si ta marr? Pse e hyn ti si brutal? Ti pse e hyn ashtu ti? Se u bë ditë e disajt. Ti o gangster, ti gangster me uniform. Ti, ti, tu. Hey! Kujdes! Adriatik, Adriatik, Adriatik! Po mos e kushtoj, mos! Hapu, hapu. Ti, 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 ti. Ti. Ik se vrat! Ik se vrat! Ik se vrat! Ik se vrat! Ti! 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 Ti nuk ta harroj fytyrën ty! Ti ke katër ditë ti! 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 Maskara! Zhduku ti. Ha, burini! Burini! Burini Sali Berishën ashtu ti! Hajde në gërë! Ja pisi radhë. Shikoje. Ku ga unë? Një fytyra atje. Ku ga unë mos mundak, ku ga unë? Ja të protestuar. Ku ga dorën mos prek se jam gardhit. Ik. Këta që na duan të Çfarë bëni më të me zemër, ka Policia e shtetit njoftoni ambulancën! O, ka të vajzura. Ka ty kohën! Avash, avash, avash. Avash. Pa në burg! I thjet këmbën! I thjet këmbën! I thjet këmbën! E vrat! E vrat, e vrat, qa po, e vrat! E vrat, Si u vjet turp. I thyt komën burrit tuaj aty më mos kush. I thjet këmbën! Le kena! Se se do vi Saliu këtu! Na keni qarë kokën! Mos u përzisni se nuk i ka. Kush ai? Ku është ai ftyrë? Ai është me gonin. Qa bëni mor? A se s'ka ambulancë. Po, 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 qa u bëm? Qa u bëm, mor? Qa u bëm? Qa u bëm, mor, ai të rënd? Qa do qa të rriqë, mor? Oficer, kot! Oj, të rënd, oficer! Të piktor, mor, e! Dhe doja të kishe të vje më Ej! Ky telefoni është im. Është im. Por është telefoni im, ore. Gjeta ta jap more tani. I kanë. Femra! Të gjithë! I kanë. Merr karrige tuluni kështu. Të gjithë. Merr karrige tuluni për një. Dorina. Dorina. Të visoj! Paguan që të avrisni! Dorina. Merr karrige në ulë. Të zgjuar! Turp të të vi! Merri karrige tuluni për një këtu. Ulu aty! Shakarikës! Është e prishur, është e prishur. Merr një tjetër. Oficeri të rënd! Merr një karrige donat edhe ulu këtu. Ju janë! Ne kemi sa burra Andi, merr karrige atje si uj këtu. Është e madhe ajo, me pa të tjetër. Se është e madhe ajo. Kem dy sekonda. A e thirrët ambulancën për çabat? A e thirrët ambulancën për çabat? Apo e leni aty? I theni kamën qytetar që proteston? A jeni njerëz? A e thirrët ambulancën ju? A e thirrët ambulancën? Pse rrini ashtu? Punëtor të krimit janë! Si a theni kamën edhe e leni ashtu? Shojeni! Shojeni të spitali! Pse shikoni si ujë gardhe? Skaj se ka pasaport angleze! Është skandaloz. Ka pasaport angleze! Ose vrisni me! Miq. Miq. Sot. Miq. Pasi ditën e parë nuk na lanë për çadrën. Pra për çadrën ditën e dytë. Pastaj nuk na lanë gjeneratorin, ndërkohë që sot është lënë gjeneratori aty. Sot, sot na hoqën me dhunë nga trotuari ku kemi një javë që protestojmë me argumentin që do vijë të protestojë Sali Berisha. Unë nuk e di në jetoj në apartheid apo jetoj në një republikë në mes të Europës, ku kam të drejtën kushtetuese unë dhe çdo qytetar të protestoj në çdo pjesë të territorit. Kemi qenë shumë paqësor dhe fuqia e kësaj proteste ka qenë rezistenca. Nuk kemi cënuar asnjë njeri të drejtën e askujt, nuk kemi cënuar asnjë punonjës policie, ndërkohë këta që nuk na sollën korrent ne, lejojnë gjeneratorët për të tjerët. Këta që nuk na lanë ne ta zinim rrugën e bulevardit, lejojnë të tjerët të vinë në bulevard. Këta që na trajtojnë si në apartheid, a thua se ne jemi qytetarë të dorës së dytë. Ky është regjimi i Edi Ramës dhe kjo polici në segmente në segmente të caktuara të saj është ndotur nga elementë të krimit. Më vjen pafundësisht keq për ata oficerë të ndershëm të policisë që ua shoh në sy trishtimin, për ata punonjës, ato vajza, ata djem të ndershëm që ua shoh në sy trishtimin. Më dhemb zemra që vendi ynë është në këtë gjendje dhe është e padrejtë totalisht që të mos të lejohesh të shprehësh revoltën tënde me mjete demokratike. Të më thotë një qytetar i Tiranës sot, çfarë kemi bërë ne në këtë republikë që të mos lejohemi të protestojmë me dinjitetin tonë, përse gjithë ky angazhim i madh për ta zhbërë patjetër këtë qëndresë të denjë të rinisë shqiptare. Përse? Kjo është republika që kanë ndërtuar. Shikojeni çfarë i ndodhi Agronit. I kanë thyer këmbën Agronit. I kanë thyer këmbën dhe nuk vjen ambulanca. Pse? Se bëri Hajde me mua. Hajde me mua. Hajde me mua. Shikojeni çfarë ka bërë. Këto ishin mjetet e krimit tonë, ja urdhëro karriget i thyen. Këto i thyen karriget këtu me mua këtu. Ja bombat molotov, ja bombat që kanë sjellë qytetarët, këto janë molotovët tonë. Ndërsa këto janë raketat tona, raketat që do sulmonin kryeministrinë e leshit, të preshit të këtij shkërdhatës. Këto janë mjetet tona, ja, këto janë. Këto janë. Këto janë. Këto janë, ja, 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 shikojeni, shikojeni tanket. Ja, tanket tona. Tanket tona. Tanket tona, ja, ja, shikojeni, shikojeni. Helmet, helmet që do mbysin Edi Ramën. Kjo është Republika e dhjerë e Edi Ramës. A do një bilbil edhe? Ju duhet ishit këtu të na mbronit ne! Ju të na sulmonit ne! Të luftojmë me këta, se na kanë lënë po vetë. Jepja dorit, jepja dorës. Këtu jam, këtu. Dhe ne kemi prej një jave që protestojmë paqësisht, që rrimë paqësisht këtu, që vazhdojmë rezistencë këtu, dhe largohemi ne pse proteston Sali Berisha. Largohemi ne pse jep urdhra Edi Rama. Dhe ju dhunoni qytetarët pse jep urdhër Edi Rama dhe Sali Berisha, po turp për t'ju vijë turp. Haram. Po ku, ku e patë dhunën ju, ku e patë problemin te ne? Ne kemi një javë që jemi këtu në shesh, a, a i ka ndodhë gjë kësaj kryeministrie? A i ka ndodhë gjë këtij ambienti? Se, kush ka drejt protestojë këtë vend? Vetëm këta dy kanë drejt. Ne tjerët jo. Ne tjerët du të flasim, ne tjerët du të vdesim. Po hajdeni më këtu, mos rrini aty. Ata s'du t'ja dinë as për ju, as për asnjërin prej jush. S'du t'ja dinë s'ka s'ja kanë ditë kurrë ata për ju. Se s'do ishit tani rresht. Duhet ishit këtu, more, këtu me njerëzit. Po t'ju vijë turp, more. Si e bëni gjumin e qetë? Si flini natën? Ça u thoni fëmijëve tuaj? Ça u thoni prindërve tuaj? Foli Edit se s'kan faj këta më jo, këta janë për një. Po Edi, ça t'i them Edit? Po lere s'është faj. T'i them Edit dhe Berishës që mendojnë që ne do tërhiqemi. Nuk është faj këtyre, foli aty maskarajt. S'është faj këtyre, unë i kuptoj këtë. Do them, Nuk është faj këtyre, lere, s'ka faj policia. po dhe këta më shëtisnin ambulancën, më se... Nuk vjen ambulanca për ne, jo, nuk vjen ambulanca. Normal që s'do vi për ne ambulanca. Ambulanca s'mund të vijë. Një pyetje kam për ministrin e Rendit, për atë zonjën që e quan veten eksperte. Cili është ndryshimi midis lejes tonë protestimit dhe lejes Partisë Demokratike? Të dalit ta sqaroj publikisht. A ka ndryshim midis lejes tonë dhe lejes Partisë Demokratike? Një pyetje kam për Sali Berishën. Sa ai është mësuar që t'i fusi vëllezërit në gjak njëri me tjetrin. Bravo! Bravo! Ne s'jemi këtu për t'u përleshur as me policinë e shtetit që drejtohet nga Edi Rama, as me ata vëllezër dhe motrat që të vinë këtë shesh për të protestuar për mendimet e tyre. Ne jemi këtu për parimet tona. Jemi këtu për ato që na mungojnë çdo ditë në jetën tonë të përditshme. Bravo. Jemi këtu për ilaçet që mungojnë në spitalet tona. Jemi këtu për cilësinë e jetesës. Jemi këtu për cilësinë e ushqimeve. Jemi këtu për plehrat kimike që janë jashtë standardit. Jemi këtu për çdo aspekt të jetës që jemi si në vendet e Afrikës. Jetojmë në Europë, por jetojmë si në Afrikë. I drejtohem nga këtu Edi Ramës. Hiqe dhunën, ndale dhunën, lëri njerëzit protestojnë. Nuk mundet kështu të shkosh në Europë, sepse Europa është e lirë, Shqipëria nuk është e lirë. Në një vend ku minimumi të protestosh nuk lejohet. Imagjinoni të kesh pronë, vjen ta prish, nuk t'jep asnjë letër, ti me leje, me leje provizore, ndërton, me djersë, shtesa anësore, po të ligjshme, se ke për me leje, vjen ta prish pa të njoftuar, kur janë qytetarët e Tiranës që janë prishur ndërtesat, bashkohuni më ta rrëzojmë, nuk ka, nuk e të rrëzon dot, as Sali Berisha, as te, e rrëzon vetëm një gjë, atë e rrëzon, e rrëzon vetëm rezistenca jonë, e rrëzon, e rrëzon populli. Të gjithë demokratëve të ndershëm, duhet ta rrëzojmë këtë njeri që na ka marrë peng. Imagjinoni sa të tjeta, 40 minuta do një ambulancë të vijë, deri në vendin e ngjarjes. Imagjinoni të jesh në plazh, imagjinoni të jesh diku tjetër, imagjinoni të jesh në një fshat, nuk vjen kurrë kurse ti vdes. Se luni, se luni, se luni. Si ka mundësi që policia shtetit në vend që t'i thotë njerëzit Po shikon, po shikon. Shikoje si ja kanë thy këmbë. Shikoje si ja kanë thy këmbë. Policia shtetit, shtetit tonë, atë që ta garantoj të drejtën për tubim. Tash e mas dy orë me mani ju. Ta garantoj të drejtën për tubim. Jeni i thy kamën protestues. O, doktori, o, doktori, o, vlla. O, vlla, doktori, o, vlla. Vllezër, kjo qeveri po fut në sherr vllezrit me njëri tjetrin. Ne nuk kemi gjë kundër protestuesve. Ne jemi pro protestës kundër qeverisë së Tiranës. Ne duam që kjo qeveri e korruptume të bi sa më shpejt, se për ndryshe, kjo këmbë e thyme nuk ja ka bërë asnjë qeverie, nuk ja ka bërë as Tiranës, as Ministrisë Brendshme, as një ministrit korruptum. Ta që e kamën e lërë? A ta që e kamën? Anton. Vëllezër e motra, kam një thirrje për ju. Me qënë se shteti nuk na garanton të drejtën për të protestuar aty ku ne prej 7 ditësh jemi të vendosur, ne për këto 2 orë, për të mos u përplas me vëllezërit tanë, të cilët do vinë sot për të protestu këtu, do të zhvendosemi në të djathtë të protestës dhe do të qëndrojmë aty derisa të mbarojmë këta. Pastaj do të kthehemi përsëri këtu dhe do ta vazhdojmë rezistencën tonë, ku i bëjmë thirrje të gjithë atyre që do vinë sot, por dhe ata që na ndjekin nga televizori, të na bashkohen në rezistencë, të na bashkohen në këtë protestë të pandalim derisa kjo qeveri të japë dorëheqjen dhe t'i hapë rrugën vendit për të patur një qeveri teknike ose tranzitore derisa këtu të ketë zgjedhje të lira dhe të ndershme. Sure, I can leave the hospital. We have one main hospital, and I have his phone number. Jo aty, jo aty. Oh. Jo aty, jo të bëj kur, jo të bëj. Po ti. Hajde ku mbrapa ti. Jo të bëj. Pa të bërë. Po tash, Allah, nuk do në më dëmtime. A kupton? Rina kështu po. E, ne tanë po aty atje. Ti ku do i përshëndesësh pak, që ta mbyllim. Kam mikrofon. S'ka gjë, përshëndeti kështu, se e bëjmë prapë. Ju përshëndes miq. Unë kam që në moshën 22 vjeçare që protestoj rrugëve, jam rrugëve të vendit, pra atë që besoj. Kam bërë shumë protesta, po agresivitet dhe mos kuptim si ky që kam parë këto ditë këtu, ndërkohë që ka qenë një protestë më shumë se qytetare nga ana ime dhe nga ana jonë, është tej çdo logjike normale. Mos vër çadër, ndërkohë që këta kanë vënë çadra këtu, kanë zënë qindra, me, mos them mijëra metra katror. Mos merr gjenerator, ngri të ftohtin, ndërkohë që ja ku është gjeneratori. Sot lejohet gjeneratori. Mos merr korrent, s'më japin korrent, s'na japin korrent, edhe pse kam çuar kërkesat sipas ligjit. Ndërkohë sot thonë ik ti andej se do vi dikush tjetër të protestojë dhe përdorin forcën. Tani unë nuk kam ushtri. Nuk kam as paramilitar. Nuk mbaj me asnjë njeri që i kam qef armët. Kam dëshirë që të jetoj në një vend normal. Nëse ju mendoni që ky vend është normal kështu, ju e dini, po unë sa të mundem do bëj domethënë, sa të më mbajnë fuqitë këtu, ju e dini. Ju e dini. Ne pas kësaj unë do kthehem prapë aty. Do marr karrigen edhe prapë aty do kthehem, nuk lëviz. Le të më heqin, do kthehem prapë. Uroj që dalin nesër njerëz pas nesër, pas pas nesër. Çdo ditë në orën 6 aty do mblidhemi me qytetarët, sa të vinë. Numri po vjen duke u rritur në fakt. Ju përshëndes.